fakultativ universiteti? Unë besoj që Personalisht, shpesher jam ndier në vështirësi shumë të madhe, kur në sezonet e provimeve, studentet, sepse fakulteti im përbohet më shumë nga gjinia femërore se sa maskullore, këtë duhet ta themi që shkencat sociale janë të tilla, veshjet janë jashtë normales. Personalisht mua, shpesher më vjen turp nga jo që shoh nga paraqitja e tyre në për auditore. Dhe kur jam përpjekur, sepse duhet gjesh edhe mënyrën e komunikimit për t'ua thënë, duhet ta ruash shumë etikën, sepse studenti mendon që ti e paragjykon, po e diskriminon, më kanë thënë direkt që nuk ka asnjë gjë të keqe, kështu vishen dhe në Amerikë, kështu vishen edhe më përmendin lloj-lloj vendesh. Dhe kanë pak të drejtë, edhe në Amerikë, nga jo që shohin nga filmat, të ndoj dorhypa, se ne kemi një problem. Jo, e lezetshme është që shpresoj që kjo veshja jote të nderoj edhe me atë çfarë je duke bërë në tezën e provimit. Sepse ndonjëherë duhet gjesh edhe taktin, mënyrën se si komunikon që edhe ai mos të ndihet i ofenduar për ato që ti je duke i vënë në duke. Po pse vin në provim ashtu? Pse vin ashtu në provim? Se këtë dua të kuptoj. Pse vin ashtu në provim? Është stili tyre. I është bërë mënyrë të jetuarit. Ai e shef normale, nuk e shef si diçka të ndaluar, sepse askush nuk ja ka tërhequr veshin. Prandaj ngrihet me të madhe gjithmonë që nëpër gjimnazet tona, nëpër shkollat nëntëvjeçare, duhet të ekzistojë patjetër uniforma e fëmijëve. Po provokime ndaj stafit pedagogjik ka? Pra pikërisht me këtë veshje. Jam një profesor. Me këto veshje. Po. Flori, po. Ne pedagogët nuk i kemi të gjithë në moshë madhore, të mëdhenj. Dua të them afër pensionit. Ne i kemi dhe të rinj. Tani nëse më vjen një vajzë e cila është me forma trupore, do të them të dukshme që bie në sy, provokuese, atëre në një farë mënyre kjo është një formë ngacmimi që i bëhet dhe pedagogut. Do ta quajë ngacmim? Do ta quajë ngacmim ndaj pedagogut? Varet mënyra se si ti sillesh për ta perceptuar atë si një ngacmim.